Dosje e grabitjes në Rinas është futur në një rreth vicios. Prej 30 qershorit, kur ndodhi grabitja rreth 1 milion eurove nga persona ende të pa identifikuar, prokuroria dhe gjykata nuk po gjejnë rrugët proceduriale për të përcaktuar organin kompetent për dhënien e masës së sigurimit. Në gjykatën e krimeve të rënda u zhvillua këtë premte masa e sigurisë për 5 punonjësit e Rinasit, të akuzuar për shpërdorim detyra. I pari që doli para trupit gjykuesi ishte Arbend Karafili, të cilin gjykata e la në burg së bashku me 3 persona të tjerë, Bledar Bloshmi, Fadilio Nuzaj dhe Kujtim Picari. I vetmi që u la në arrest shtëpie ishte kryetari i degës teknike të aeroportit, Vangjel Nikola, por avokati i tij Vladimir Meçi tha se vendimi ishte i padrejtë. Me grabitjen nuk po merret askush. Po merren me disa persona duke gjetur artefise, shkelje që janë të paqëna dhe që nuk lidhen, nuk kanë asnjë lidhje shkaksore me pasojën e ardhur. Gjithë këto ecejake me artefise proceduriale që po bëjnë gjykatat, natyrisht për ne avokatët apo dhe për juristët mund të jenë argëtuese, më thonjza, janë në kurisë të disa personave të cilët mbahen në burg. Për të gjitha ecejaket që ka bërë kjo dosje dhe gabimet e drejtësisë, pritet që çështet i delegohet për hetim gjykatës së kryes, pasi organi akuzës së krimeve të rënda nuk ka gjetur elemente veprës penale që implikojnë të arrestuarit që të jenë pjesë e një organizate kriminale ose të kenë krijuar grup të strukturuar kriminal.